para takimit Qolaku, në Bruxelles. Çolaku, agudzojmë fol. Çolaku, ti zakonisht agudzon me fol. Po të skushtojmë se na u gjujtë kështë bashkë me deputetën, po s'ka lidhje. Kush u gjujt? O Çolaku. Jo. Do më thonë në sezonin e Hyseni nuk kemi drejt na me citu Albinin, Kallzana, na së citojmë rregullisht. Do më thonë sirnohëm, s'ka lidhje. Po, mos ja hub kontekstin asaj çaje. Tash nëse ndan me citu drejt me citu. Po ne di që ti s'don me citu drejt, aty është problemi. Po mos bëre zotë fjalë. Po mos zotë, matosh. Po matosh nuk po flas me ty, nuk e di pse po insiston tanë. Po mos bëre zotë fjalë te tani telefoni. Po me gjithë këtë notë se një kushtim jemi. Jo, absolutisht unë s'kam fare. As urrëtia, as inat. Nëse është diku këtu në studio që po tregon me vetën, tjetër tani çolla kur do. Unë s'kam komplet e hapur me dëgjimin e ndimin e saj. Ai ta shohim cilën citat e ke. Zoti kur në RTK thot në marrveshje ka asociacion. Pik. U mos diskutoj. Tash ta deputetu kuptoj zot. Dhe gjithë fjalin. Po. Në 10 të thot se dy palët duhet të zbatojnë marrveshjet e kalura që janë të obligueshme. Që bie që në 10 i marrveshjes së urrit thot që edhe asociacioni. Do të thon Albin Kurti edhe nëse lëshën video thot kështu. Tash unë kuptoj deputetën se kanë në një deklarat në kuvend para 2 muajsh ka thënë që të bëhemi bashkë një zërit gjithë të thojmë jo zajednicës, po apo shesë se kanë ngu shefi saj, kryeministri, kjo tim tjetër, tash, pe lojmë, pe dimë që... Në falë, unë e kom su këto apre i kryeministri tem. Po, po kryeministri, prandaj mas një muje. Kryeministri më dëgju mu, unë e kom dëgju kryeministrin tem. Po kryeministri sot me që rytjo, që gjithë ne, po ma shumë, veç pak se këto ka logike është kajtë një fullë. Në më thonë, kryeministri të kuptaj ty e tjertë që ju ka thonë që s'ka asociacion, s'ka e zajednicë. Po, a e ka pranun, kjo është fakt, e para. E dyta, që këtë drafti që dje është diskutu, edhe ka pas dy propozime, më falë, për shka është tu bo? Drafti, për shka është, që këtë drafti? Për asociacionet. A po, dhe më thonë, pas ka asociacion. Edhe kështu që tash na një fas ka kalu. Po, asociacion të komunave, me shumë. Po në regull, kërkush ka thonë se këtë gjithë. A po këpëtan fit, po kryeministrit, edhe joni, ka ardhë, me premtimin që s'do ta bëjmë. Do të thonë, e ka thënë një premtim elektoral. E para, e dyta, tash këtë narracionin që e keni marrë ju, që do të ketë kompetenca ekzekutive, mirë po ne s'do të lejojmë që ketë kompetenca ekzekutive. Këto gjykata kushtetuese, jo ti. As kuvendi, as qeveria. Po këto e ka bërë gjykata kushtetuese. Edhe një sen është i mirë këto, për pas që kryeministri natyrisht duhet ta mbrojë në Bruxelles, ose kudo që s'ka kompetenca ekzekutive, këtë duhet shkoj për interpretim në gjykatën kushtetuese. Këto se keni bëjë, asë se keni gjithë, jo? Po këto fati është që në marrëveshjen e 2015-ës, është një nden atë që thotë, statutit duhet shkoj për interpretim në gjykatën kushtetuese. Kjo është e mirë. Tash, tjetër tim, shumë e rëndësishme, që edhe djemë shtetëm zotin Kurti, ajë shumë mirë nalë, thotë qërë, në 12 pikat marrveshjes së 11, thot 8 prej tyre janë shkëtë që në muajin prill nga Serbia. Këto duhet pra ne të insistojmë që duhet të zbatohet ose në tërësi marrveshja ose as ne nuk e zbatojmë. Pse ne ti zbatojmë pjesën tonë, ndërkohë që Serbia nuk e bën. Nëse Serbia i ka shkel 8 pika, pse ne duhet ta zbatojmë asociacionin? Domethënë këto është e gjithë kjo. Ndërkohë sa i përket ekipit menaxhues, mendoj që zoti Kurti ka bë filma. Zoti kush e ka emëruar? Ekip. Hoti. Jo, s'ka lidhje. Institucionet tonë. Jo, jo, institucionet. S'ka lidhje, jo, ka shumë. Zonja Vujqish është vendosur pas transitit të qeverisë. Problemi keni VV-ja, që më mëni që kritika ndaj qeverisë s'ka nisë me Albin Kurtin. Dhe më thonë ti, kërë kemi kritiku nga qeveri tjera VV-së, si ju da kemi apo. Harani këtim, po në flasë për një minister i cili ka mujtë t'i kërkoj logari. Zoti ministër, a ka pas të drejtë? Nuk është përgjigjur kjo ekipi. A ka mujt me shkarku? Nuk ka mujt. Po ta shka ka ndonë. Zoti Kurti, natyresht, se cili politika, nësë përthamë që se kishë bo Avdolla Hoti, Asisa Mustafa, Asra Moshardine, nështë të kishë ku në të njëtën taktikë. Pse? Shkojnë atje, thojnë qërë që farë draftin a kanë prezentu kjo ekipë. Dhe më thonë një drafti cili ka kompetenca ekzekutive që ta shodola i shpëtimtari Kosovës, nuk e lash bosnizimin edhe e prisha. Dhe më thonë kjo është filmi që e ka lujtë zoti Kurti. Edhe tjerët e këshin lujtë këtë film. Po në regull është, po është taktike t'yne, po zoti Kurti, dhe më thonë e ka një argument shumë të fort. E ka një akt gjykim të gjykatës kushtetuese dhe e ka nenën e 5 të marrveshjes së vitit 2015 që thatë nuk mund të shkohet tutje statutit pa interpretim nga gjykata kushtetuese. Kjo është siguresa që zoti Kurti jep një kartë fort. Mirë po, edhe në të njëjtën kohë zoti Kurti duhet të insistoj që ose duhet ketë zbatim të gjitha marrveshjeve ose nuk shkojmë tutje. Ne kemi pritë që lufta do të bëhet. Po këtë e tha në konferencë. Po s'ka në qupe.
Po nuk është nuk po shumë ka bën, po këtu duhet të jesh sigurisht. Po, po. Kryezion e ti përgjigjet po. Çollakut. Më thon ka komcitu drejt kurtin. Po, shiko çollaku. Unë tash edhe një herë tjetër se tash nuk e di pse ekziston kjo tendenca gjithmonë deputet që janë të rinë në legislatura me i konsideru që njerëz të pa